Mes dilemës që zgjati më shumë se 20 orë, policia e Fierit pranoi se mbi zonën e Semanit të dielën kanë fluturuar 3 avion. Por sipas asaj që i referohet informacionit nga qendra e kontrollit ajror të aeroportit të Rinasit, bëhet fjalë për 3 avion turistik të nisur nga ishulli i Korfuzit me destinacion Tivarin. Zyrtarët e policisë së Fierit thonë se pas publikimit të disa fotove në portale online, u bën verifikimet në terren, edhe rezultoi se nuk ka patur ulje avionësh në pyllin e Semanit. Bëhet fjalë pikërisht në këtë zonë ku ndodhet posta kufitare. Pas publikimit të fotove, opozita ngriti akuza për ulje të avionëve që bëjnë trafikun e drogës, njësoj si në Divjak, Vlor apo edhe ndonjë vend tjetër në kora të ndryshme. Megjithatë, policia nuk duket fort të sigurt në pohimet e saj. Më herët, të njëjtat burime thanë se 10 ditë më parë mbi pyllin e Semanit kanë fluturuar disa avion për spërkatjen me vaksina kundër tërbimit për dhelpërën e kuqe. Por një informacion të tillë nuk e konfirmon drejtoria e shëndetit publik. Burimet të së cilës thanë për ABC News se në të tilla procese duhet njoftuar drejtoria e shëndetit publik me qëllim marrjen e masave mbrojtëse për banorët e zonës ku kryhet ky lloj vaksinimi. Këtë vit drejtoria e shëndetit publik nuk ka marrë asnjë njoftim për vaksinimin e kafshëve të egra. Të vetmit që konfirmojnë se ka patur vaksinim nga ajri me avion në pyllin e Semanit 10 ditë më parë janë specialistët e drejtorisë së bujqësisë, por asnjë prej tyre nuk mori pjesë në operacion.